Përshëndetje për gjithë zonja dhe zotrin, e njësim bashkë transmetim të drejt për drejt, më njerë me një deklarat që vjen nga Kryeministri i Kosovës. Kancelaria Gjermane Angela Merkel u konfirmua se procesi i Berlinit është edhe korniza, edhe rruga për integrimin e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Pra, procesi i Berlinit është mjaftushëm i gjerë dhe gjithashtu mjaftushëm i thellë që të mos ketë nevojë për variante të tjera alternative. Në bisedat që pata, unë theksova se nuk duhet të ketë fonde evropiane pa vlera evropiane. Pra, fondet e Bashkimit Evropian për 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor duhet pa tjetër të paraprihen, të shoqërohen me vlerat e Bashkimit Evropian. Ndërkaq për vendet tona theksova se janë 4 elemente të domosdoshme në mënyrë që të ketë paqe të qëndrueshme, stabilitet afatgjatë dhe siguri për të gjithë në rrugtimin evropian. E ato janë e para sundimi i ligjit, i cili vepron kundër korrupsionit dhe oligarkëve. E dyta është demokratizimi, i cili mundëson media të lira e të pavarura dhe vepron kundër autokratëve. E treta është ballafaqimi me të kaluarën, e që nuk lejon në liri të ketë kriminal të luftës e aq më pak në pushtet. Dhe e katërta është reciprociteti, simetria, balanci i të drejtave të pakicave kombëtare në kundërshti me hegemonit nacionaliste në Ballkan. Pra, sundimi i ligjit, demokratizimi, ballafaqimi me të kaluarën dhe reciprociteti i të drejtave të pakicave janë 4 elemente të rëndësishme për paqen, stabilitetin dhe sigurinë drejt Bashkimit Evropian. Sa i përket raporteve të Kosovës me Serbinë, nga pikpamja jonë, ato janë dy shtete të cilat zhvillojnë dialog për statusin e marrëdhënieve me njëra tjetrën. Pra, çfarë marrëdhënie do të kemi në të ardhmen? Statusi i Kosovës nuk është i diskutueshëm. E theksova gjatë takimit se Kosova nuk mund të kthehet para vitit 2008 kur e ka shpallur pavarësinë. Dhe le të mos harrojmë që 4 vitet e para, nga viti 2008 deri në vitin 2012, pavarësia jo nuk ishte e plotë, meqense ishte e mbikëqyrur ndërkombëtarisht dhe janë vetë faktorët ndërkombëtar perëndimor ata të cilët e hoqën mbikëqyrjen sepse thanë që në rregull është që Kosova të vazhdoj të jetë e pavarur. Pas zgjedhjeve të 14 shkurtit në Kosovë, pas formimit të qeverisë me 22 mars, pas zgjedhjes së presidentes me 4 prill, në Kosovë kemi stabilitet institucional. Tre kandidatët e parë në listën tonë fituese sot i drejtojnë tri institucione: presidencën, kuvendin dhe qeverinë. Këso stabiliteti institucional Kosova nuk ka pasur që prej se e ka shpallur pavarësinë. Dhe ky stabilitet institucional po përkthehet edhe në efekte pozitive ekonomike. Kësisoj, në 7 muajt e parë të këtij viti, krahasuar me vitin e kaluar, në Kosovë janë rritur eksportet për 63%, është rritur qarkullimi ekonomik për 30% dhe të hyrat buxhetore për 28%. Në bazë të rishikimit të buxhetit të mesvitit, parashikojmë rritje ekonomike për vitin 2021 së paku prej 7.9% të brutoproduktit vendor. Ne jemi për marrëdhënie të mira, rajonale e fqinjësore, mirë po natyrisht që nuk mund ta kompenzojmë as me shtetësi, as me territor, Serbinë për
humbjet si shtet që asaj e ka shkaktuar regjimi i Milosheviqit këtu e dy dekada më parë dhe duke ritheksuar që krimet e kryera gjatë luftës janë një gjë që jo vetëm s'do t'i harrojmë kur, po njëkohësisht s'do të ndalemi asnjëherë për të kërkuar drejtësi për to. Po e them këtë duke pasur parasysh që para 3 javësh, saksisht me 25 gusht, presidenti i Serbisë e mohoi masakrën e Reçakut në Kosovë, që u krye nga forcat serbe me 15 janar të vitit 1999. Mos njohja e pavarësisë Kosovës dhe mos pranimi i krimeve të Serbisë nuk janë dy gjëra të ndryshme. A pari në një njëllë pozitiv për forcoj? Pa ju kërkon sot, Sonja Merkel, a kishte kërkesa specifike për ju sot në lidhje me dialogun me Serbinë dhe marrëdhënjet me Serbinë? Ne shpjeguam qëndrimin tonë, dhe ajo u interesua për mbarvajtjen e dialogut që zhvillohet në Bruxelles, e ku ndërmjetësues apo facilitues është zotri Lajçak, i cili përndryshe vjen Kosovë nesër. Pra ka një proces në Bruxelles që zhvillohet, por ku natyrisht që ka dhe mos pajtime të thella. Po ato u shpjegova unë, pra kur ka kërkesa të serbëve të Kosovës, si qytetarë të Republikës, unë jam mëse i gatshëm t'i dëgjoj dhe të përgjigjem. Mirë po, ankesave të Serbisë për humbjet që ajo i ka pësuar si shtet i padrejt, që e ka pasur Kosovën të okupuar në vitin 1999, unë si kompenzoj dhe ato. Do të kurte si përgjigjen e kryeministit Brama, i cili pak minuta më parë tha se qeveria e Kosovës po bën teori konspirative në lidhje me pjesëmarrjen e Open Balkan, një iniciativë nga zoti Rama Zaev dhe presidenti serb. E dyta, përmendet reciprocitetin, kur qeveria e Kosovës do ta vendosë servisë reciprocitetin, një gjë të cilën e kemi proklamuar edhe para se të vini në pozitën e kryeministit. Unë nuk e di për çfarë teorie konspiracioni është fjala këtu. A e keni pyetur për cilën teori? Në varast. Po është dashur ta pyesni. Unë nuk e di se për çfarë teori e konspiracioni bëhet fjalë. Unë po a tregoj qëndrimin tim, të cilin po ashtu e thash edhe aty. E ky është që procesi i Berlinit është i nevojshëm, po njëkohësisht edhe i mjaftueshëm për rrugtimin evropian dhe nuk ka nevojë për variante të tjera. Ballkani, jo që nuk është 3 shtete, po nuk është as 6 shtete. Ballkani është së paku 12 shtete. E Ballkani perëndimor me këto 6 shtete ka procesin e Berlinit. Pas nesër do ta kemi një takim G2G me qeverinë e Maqedonisë së Veriut në Shkup dhe jemi për marrëdhënie të mira bilaterale. Mirë po iniciativat rajonale ne nuk besojmë që duhet të bëhen pa BE-n brenda. BE-ja duhet të jetë aty. Dallimi midis procesit të Berlinit edhe Ballkanit të hapur është që në të dytën se keni BE-n. Dhe po ashtu duhet theksuar që Republika e Kosovës është një shtet i pavarur për të cilin të gjithë ne duhet të angazhohemi pavarësisht pozitës që kemi dhe kudo që ndodhemi ta kërkojmë njohjen e saj. E jo të shprehim mirë kuptim ndaj Serbisë për mos njohjen e Kosovës. Edhe në takimin që pata e theksova se çfarë do mirë kuptimi ndaj Serbisë për mos njohjen e pavarësisë Kosovës i kushton Kosovës. Dhe nuk ka vend një mirë kuptim i tillë. Po nuk ka pyetje që nuk do të përgjigjem, veç të ta përfundon edhe këtë pyetje. Urdhon, zonë. Cila është marrëdhënia juaj me kryeministrin Edi Rama duke patur parasysh të themi kundërshtinë e hapur sa i takon Ballkanit hap? Ne do të kemi takim midis dy qeverive edhe me Republikën e Shqipërisë. E vetmi arsye pse e kemi me Republikën e Maqedonisë së Veriut para Shqipërisë është sepse nuk është formuar ende qeveria këtu.
Por sa të formohet qeveria Republikës së Shqipërisë, me një herë ne do të fillojmë iniciativën për takimin e dy qeverive tona dhe neve kemi pa numër gjëra që na afrojnë e na bashkojnë, por natyrisht që pyetjet bëhen për një të vetmen e cila na ndon. Kancelaria Merkel kërkoi më tepër bashkëpunim me vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ti kemi drejt për drejt, Kosova do të bëjë pjesë e nismës Open Balkan? Jo. Dhe cili ishte qëndrimi që zonja Merkel ose çfarë kërkese nëse ju ka bërë juve gjatë takimit që patët me dyert të mbyllura, pasi në konferencë ajo e mbështeti këtë nismë duke kërkuar që edhe vendet e tjera të ishin pjesëmarrëse? Gjatë takimit që patëm, unë e falenderova kancelarën gjermane për rolin e saj të jashtëzakonshëm gjatë kësaj një dekade e gjysmë që ajo është marrur me Ballkanin Perëndimor dhe në veçanti me Kosovën. Ne kemi nevojë edhe për bashkëpunim sa më të madh midis Republikës Kosovës dhe Gjermanisë, me qenë se Gjermania është edhe shtyllë politike dhe motor ekonomik i Bashkimit Evropian dhe është vendi në të cilën shqiptarët e Kosovës e kanë mërgatën më të madhe. Zoti Kurti, a ju kërkoj që të përfshihet pra, në këtë proces? Jo. Shikoni, qeveria Republikës Kosovës është qeveria një shteti sovran. Ne i përfaqësojmë popullin e Kosovës pas zgjedhjeve që i kemi fituar masivisht si asnjëherë më parë dhe natyrisht që çfarë do bashkëpunimi që zhvillohet, zhvillohet në përputhje me interesat tona. Ne nuk e konsiderojmë interes të Republikës Kosovës me një Serbi që mohon krimet dhe stanjeh pavarësinë të bohemi bashk e të vendoset me shumicë votash aty. Për raporte normale, në Ballkanin Perëndimor nuk duhet ndryshoj Kosova, duhet ndryshoj Serbia. Nuk bën trysnia të jetë mbi Kosovën, po mbi Serbinë. Dhe bëjnë gabim ata të cilët mundohen që ta ndërtojnë një trysni mbi Kosovën. Trysnia duhet jetë mbi Serbinë, e cila i mohon krimet dhe e cila nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Pra, generalet serb të luftës pasi që janë dënuar në tribunalin e Hagës, në Serbi shkojnë edhe bëhen profesor ligjërues në Akademinë Ushtarake. Serbia duhet të jetë në ndryshim, jo Kosova. Presioni duhet të jetë mbi Serbinë dhe unë besoj që kjo është detyrë e secilit shqiptar. Atë po janë dhe janë për mundësia e kompromiseve të reja, pasi vetëm pak ditë më parë kemi pa një deklaratë nga sekretari Gjerman Berger, i cili ka thënë se në fund të dialogut Kosova dhe Serbia do të jenë të obliguara të bëjnë kompromise të reja. Ato është hapur kjo temë dhe nëse po, për çfarë kompromise mund të jetë fjalë? Ju e dini që para ardhës të mi kanë bërë kompromise. E ku është njohja e Serbisë? Cili është kuptimi i gjithë atyre koncesioneve dhe kompromiseve? Kur në qershor të këtij viti, presidenti i Serbisë tha që kurrë do ta njohë Kosovën. Doli që koncesionet dhe kompromiset kanë qenë gabueshme. E mbas edhe një prej arsyeve pse qytetarët na kanë votuar neve, e jo ata që shkuan. Pra, është Serbia ajo që duhet ta ndryshojë kushtetutën, jo Kosova. Paqe të qëndrueshme, siguri afatgjate kanë Ballkan kur Serbia e ndryshon kushtetutën dhe heq dorë nga Kosova. Jo kur ndryshohet Kosova. Në Kosovë kemi 12.000 civil të vrarë, 860.000 janë deportuar në pranverën e vitit 1999 jashtë Kosovës, mbi 1 milion janë dëbuar për shtëpive të tyre, i kemi 20.000 gra e vajzat dënume, i kemi 120.000 shtëpit shkatruara, djegura ose të rënuara, dhe u dashkat ndryshohet Kosova. Do të ndryshohet Serbia, në kryet e së cilës ndodhet presidenti i saj që ka qenë ministër i informacionit në kohën e Miloševićit. Pse u dashka të ndryshohet Kosova, që u dhiqet prej meje si ishi burgosër politik, prej presidentes Osmani, prej kryekuvendarit Konjufca, e nuk u dashka të ndryshohet Serbia, që u dhiqet prej ministrit informatorit Miloševićit. Është detyre çdo shqiptari
që të tregoj se ku duhet jetë trysnia ndërkombëtare. Jo mbi Kosovën, mbi Serbinë. A pati trysni nga Merkel sot drejt kryeministres Serbisë Ana Brnabić? Janë katër marrëveshje që janë duke u planifikuar, me të cilat do të mund të rrumbullaksohej procesi i Berlinit gjatë kancelarës gjermane Merkel. Ato janë për udhtimin me kartat e identitetit, për udhtimin prej vendeve të treta kur hynë një vend të mund të kalojnë në tjetrin, dhe për njohjen e diplomave, kualifikimeve akademike dhe atyre profesionale. Arsyeja pse nuk i kemi këto katër marrëveshje sot është për shkak se Serbia ka refuzuar që në tekst të figurojnë fjalët sikurse kufi, territor, shtet, vend, qeveri, me qenë se ajo konsideron që këto aludojnë në shtetësinë e Kosovës. Pra është refuzimi i Serbisë, ai i cili na ka lënë neve pa marrëveshje. A do të ndryshojë kjo në Sloveni me datën 6 tetor, kur do të jetë samiti i përbashkët i Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, mbetet të shihet. Po. Jeni zotuar të padisni Serbin për genocid. Ka një plan konkret për këtë dhe a keni mbështetjen e kryeministrit Rama apo shteteve të bashkuara? Ne jemi duke i bërë përgatitjet për këtë, të cilët janë përgatitje të mëdha sa i përket mbledhjes së dokumentacionit, andaj nuk është një gjë që mund ta bëjmë shpejt e shpejt. Ministria e Drejtësisë dhe këshilltarët e mi juridik e posaçërisht ata për drejtësi tranzicionale dhe për krimet e kryera gjatë luftës. Po them krimet e kryera gjatë luftës sepse aty nuk hyn vetëm krimet e luftës, po edhe krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidi. Ata janë duke punuar ditë e natë për këtë gjë. Besoj që procesi i Berlinit pas kancelarës gjermane Merkel do të vazhdoj, por çfarë do të jetë forma e formati, unë nuk mund të them tani, po unë nuk besoj që do të ketë ndryshime thelpsore. Për kundrazi, unë vrejta sot të kancelaria Merkel një interesim të theksuar që pasoj procesi i Berlinit vetëm sa të forsohet, e jo të dopsohet, për kundrazi. Ju si kryeministri i Kosovës, kur keni folur për herë të fundit me kryeministrin e Shqipërisë? Nuk ka rëndësi emri juaj apo i tij. Ju dy kryeministrat keni folur së fundi? Në çdo konferencë summit takohemi edhe bisedojmë. Herën e fundit kur kemi biseduar ishte para dy javësh në Bled të Slovenisë ku ishim bashk. Pra, nuk takohemi vetëm në Bled ose jo, jemi takuar edhe në Tiranë, jemi takuar edhe në Dhërmi, ne vazhdimisht takohemi. Edhe një herë po them, ajo që është e përbashkët midis neve, është shumë më e madhe. Po nuk bim dakord për Ballkanin e hapur, çfarë bëjmë tash? Po unë s'mendoj ashtu. Unë nuk mendoj që është nismë që është një interes shqiptarëve të Kosovës. Se të bini dakord për Ballkanin e hapur dhe të bëni, të merë një vesh për gjëra tjera? Po merë me, jo, për gjëra tjera ne jemi në komunikime dhe bashkëpunoj. Takim me zonjën Merkel që zhvillohet sot. Është diskutuar për liberalizim e vizat për Kosovën? Ajo e përmendi që kjo është shumë e rëndësishme të ndodhë në drekën që kishim jo në takimin. Pra, qysh në krye të herës në fillim tha se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret, që është edhe vërtet, sepse Kosova i ka plotësuar 95 kritere për liberalizimin e vizave, që është më shumë se dy fishi i kritereve për Maqedoninë, Everiut, Shqipërinë edhe Malin e Zi. Ka shtetet që janë skeptike, ka pasur skepticizëm tek Franca dhe vendet e ulta apo Holanda. Ju e kuptoni që në Bashkimin Evropian shpesh herë vlera e konsenzusit po shndrohet në të drejtë të vetës. Zoti kryeminist,
Po kjo është mënyra se si ai funksionon së brendshmi që është natyrisht larg prej përsosurës. Pyetja e fundit. Procesi i Berlinit në këto gjithë këto vite që ka funksionuar në fakt nuk ka prodhuar shumë angazhime të saktë. Një darinë të ndat procesi i Berlinit ka qenë kryesisht tarifa zonore. Shumë angazhime të tjera tashmë nuk janë aktuale. Open Balkan ka nisur si një mekanizëm për të shpejtuar këto procese dhe të bëjë procese. Në vendimin tuaj për mosion pjesë e Open Balkan, a nuk do të kushtozoni qytetarët tuaj për të përfituar nga një vizë e lirë, nga një karta të identitetit, nga vendet e të Ballkanit Perëndimor, nga një vizë e mallrave me më pak burokraci, apo me një diplomë për arsimin e lartë dhe shkolla me prerë profesionale në Besmond. A nuk do të kushtozoni qytetarët me këtë vendim? Këto nuk po ndodhin për shkak të servisë. Edhe një herë po a përsëris, jo për shkak Kosovës. Serbia nuk dëshiron as një fjallë që sa do pak aludon në shtetësinë e Kosovës. Nuk mund të kthehemi para vitit 2008 kër e kemi shpallë pavarësi. Nuk e kemi shpallë pavarësi në vitin e kaluar. Për në 2008, edhe 4 vjetë të para kanë qenë pavarësi e mbi këshyrur, ku e kemi pasur Peter Faithin si një mbret të Republikës sonë. Serbia është problemi. Nuk janë shqiptarët edhe Kosova. Kuptojnë e këtë gjë? Aman kuptojnë e këtë gjë? E tash, unë ju kam shkru letër të gjitha qeverive të bashkimit Evropian dhe jo vetëm, ku kam renditur 11 shkelit që po i bën Serbia me barriera sistematike dhe sporadike. Unë po presë përgjigjit e tyre. Dhe reciprociteti do të vendoset për shkak se nuk ka ndryshe. S'ka barazi për reciprocitet. Mirë po, me ministren ton të industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë, zonjën Rozeta Hajdari, dhe me doganat tona që në këtë pranverë kanë drejtorin e ri, po përgatitemi që ta zbatojmë me sukses atë. Sepse asnjë qeveri e mohershme nuk ka zbatuar reciprocitet. Ne kur ta zbatojmë reciprocitetin, nuk guxojmë të dështojmë. E kemi theksuar edhe reciprocitetin të drejtat e pakicave. Ju e dini shumë mirë që në Ballkan ka disbalans midis të drejtave të pakicave. Serbët në Bosnjë kanë republikë, serbët në Kosovë kanë edhe të drejtë vetoje për shumë gjëra, ndërkohë që shqiptarëve në Preshevë, Medveçë dhe Bujanoc ja u pasivizojnë adresat edhe i qregjistrojnë, që është një lloj spastrimi etnik administrativ. Zotë Kurti, keni thënë që do të kap një arkivat e UÇK-s, po në agjencion një arkivës bëhet fjallë që nuk ka një arkivë të tjo. Cilë në arkivë? Kush ka thënë që hapa arkivat e UÇK-s? Ma gjeja deklarim timi. Nuk kam thënë unë ashtë. Çka do që ka pasur ushtria shërimtare e Kosovës është në arkivën e shtetit Kosovës. Shtet më të mbikëqyrur se Kosova, jo vetëm në Ballkan, nuk ka. Njëherë kishim unë mikun, pastaj e uleksin dhe tërë kohën edhe sot e kësaj ditë këforin. Vend ma transparent se Kosova nuk ka. Kur themi që duhet hapen arkivat, realisht duhet hapen arkivat në Beograd, sepse Serbia nuk kishte protektorat ndërkombëtar dhe administrim ndërkombëtar që kishte Kosova. Edhe një herë po e theksoj, është detyrë e shqiptarit që të bëjë trysnim i Serbi, jo mbi Kosovën. Faleminderit shumë.